Zoti Islami, një grup prokurorësh të SPAK-ut kanë qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kanë marrë edhe ndihmën dhe këshillimet e nevojshme sa i përket goditjeve në nivelet e larta. Në këtë rast, a mendoni se SPAK-u do të bëj goditje, duke shkuar edhe tek vetë Edi Rama, sa i përket dosjeve të nxehta, dhe nga ana tjetër, apo u jep vërtet Amerika një dorë SPAK-ut për të ecur përpara në reformën drejtësi, apo tashmë gjithçka është në duart e Edi Ramës dhe vepron Edi Rama se kush duhet goditet dhe kush jo? Amerika ka ngritur duart para Edi Ramës, që ta dish, ka ngritur duart. Po pse, ka që fort është Edi Rama? Pa tjetër si fort Edi Rama, se ka pushtetin në dorë. E s'ka që bëjnë sa është në pushtet. E para, e dyta, SPAK-u, ato dosje që ka atje, dhe t'i marrë t'i zjejë të pi lëngun, se ai nuk mendon gjë me to fare. Absolutisht. Është Edi Rama ai që komandon gjithçka. Në fakt është hebreu në zyrën e Edi Ramës, këshilltari i tij, që komandon gjithçka në Shqipëri. Në fakt është Athina që urdhëron se çfarë do bëhet në Shqipëri. Është Beogradi që urdhëron. Dhe kështu që Amerika dhe të vi vërdall të merret me Netanyahu, të ndihmojë Netanyahu për të vrarë sa më shumë iranian dhe palestinez, pra atë është Amerika, po, por jo. Zoti Islami, jo. Të ndalemi pikërisht tek një element që ju përmendët. Kjo quhet një reformë në drejtësi, e cila është mbështetur nga amerikanët me një zell të madh, po ashtu edhe nga Bashkimi Evropian, dhe ndërkohë afrohet një jurist nga Serbia për të dhënë ndihmë në shqyrtimin e dosjeve. Çfarë nuk shkon këtu? Çfarë nuk shkon? Ajo bën mu. Pse nuk marr një jurist gjerman? Që kemi kërkuar. Kemi kërkuar të vinë jurist gjerman këtu në Shqipëri. Jo, zotëri, jo, do vinë serbët. Do vinë serbët sepse ata janë me Edi Ramën dhe këtë e lejon Amerika. Pse nuk vinë juristë amerikan? Po thresin ata të SPAK-ut atje, o thonë, hajdeni këtu, do bëni këtë, do bëni këtë. Ja 5-6 herë kanë vatur ata të SPAK-ut atje. Sa janë bërë, si që tha njëri njerë, e se hajde Sulejmani sa e bëri mik dhe qeni. SPAK-u në çdo një muaj, 2 muaj vete në Amerikë dhe çfarë bën asgjë. Vete edhe bën xhiro. Kaq. Po në këtë rast si e shikoni vijimin e reformës në drejtësi? A do të ketë vërtet SPAK-u të fuqi për të goditur Edi Ramën, duke qenë se ka disa ndosje të nxehta, qoftë edhe në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Asnjë gjë nuk do bëj SPAK-u, por nuk deshi Edi Rama. Pa u rrëzuar Edi Rama nga politika, nuk bëhet asnjë gjë në Shqipëri. Mbajeni mend ç'u them unë. Sepse Edi Rama ka një mbështetje shumë të madhe në të tëra drejtimet nga Athina dhe nga Beogradi. Nuk rrëzohet, nuk bëhet reformë drejtësi. Kë quani në reformë drejtësi? Që bën gjyq në dhomën e këshillimit, një gjyqtar merr vendime pa pal ndërgjyqje, pa që në çështje penale merr vendim në dhomën e këshillimit pa prezencën e prokurorit e pa prezencën e avokatit. Çfarë drejtësi është kjo? Ku keni të dalë më një jurist e të më thotë është e drejtë kjo? S'ka. Pra mos kërkoni. Zoti Islami, presidenti amerikan ka propozuar një ish ushtarak dhe drejtues të operacioneve speciale të NATO-s dikur, siç është Erik Wendt, për ambasador të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. A mendoni se një ish ushtarak mund të vi dhe mund t'i bëj zap politikanët shqiptar? Si profesion e mendoj dhe e besoj, si person dhe si orientim dhe si urdhër që do marrë nuk e di. Jam skeptik. Ju si e mendoni rolin e Amerikës tani e tutje, duke qenë se Shqipëria po hyn në këtë lloj procesi të atillë ku skandalet një pas njëshme shoqërojnë qeverisjen dhe nga ana tjetër asgjë nuk ndodh? Sa mirë e thatë vetë, e mbyllët ju, përgjigjen time e dhatë ju. Bëjnë shumë zhurmë për asgjë. Këtë bëjnë amerikanë. Deri tani, rezultate nuk po shohim. Kanë dërguar dhe atë kllounin që flet gjithnjë nga Sauku, që ai thot ditë për ditë, qytetar shqiptar thot, erdhi koha juaj, erdhi dita juaj, erdhi gorrica juaj, erdhën krundet tuaja, se gjithë s'ka ardhur. Zotëri, unë nëpërmjet ekranit tuaj u bëj thirrje diasporës shqiptare. Të dashur vëllezër dhe motra dhe djem dhe vajza që jeni në diasporë, kthehuni në Shqipëri se Shqipëria po ikën, po shpërbëhet. Shqipërisë po i ndryshohet raca, Shqipërisë po i ndryshohet identiteti, Shqipërisë po i ndryshohet ADN-ja duke sjellë njerëz emigrantë dhe çfarëdo lloj njerëz që ka që vijnë nga Azia dhe nga Afrika për të ndryshuar përbërjen demografike të shqiptarëve. Pas 20 vjetës nuk do ketë më Shqipëri dhe komb shqiptar, sepse do lindin fëmijët e atyre, këlyshtë e atyre që do vinë këtu do lindin, do shtohen ata dhe do bëhen faktor dhe nuk e ç'u bën me atyre dhe nuk do ketë më Shqipëri. Ndaj bëni atë që bën dhe diaspora rumune që u kthyen në Rumani dhe përmbysën rezultatin kriminal të zgjedhjeve që bëhej atëherë si në sistemi komunist. Ju lutem, të dashur bashkatdhetar që jeni në diasporë, hajdeni, mos dëgjoni si thot ai papagalli Saukut që thot jo me luftë, jo me kryengritje, po me paqe do ta përmbysim. Jo, zotëri, nuk përmbysin me paqe dhe me vota këta. Këta përmbysin me kryengritje të përgjithshme. Hajdeni t'i përmbysim. Bashkë me ju dhe unë. Shqipëria është në rrezik, ta dini. Mbajeni mend, të nderuar dhe të dashur vëllezër të emigracionit. Hajdeni, se Shqipëria është në rrezik. Ne doni Shqipërinë. Në mos po rrini se mirë mirë atje, lejeni prindërit të vdesin këtu, të zënë kryma edhe të mos i marrë vesh njeri, edhe bëni qefin tuaj atje. Zoti Islami, si mendoni, çfarë po bën Greqia poshtë tavolinës kundrejt Shqipërisë, duke qenë se shumë organizata janë shfaqur tashmë qoftë duke përfshirë edhe shqiptar brenda tyre, të cilat kanë reaktivizuar atë që quhet Vorio Epir? E bëri Greqia, e bëri, dërgoi atë eskortisten që ka dërguar Amerika, ambasadore në Atinë, dërgoi atë këtu me minifunda, ajo na tregoi që kishte shalë të bukura, u puthe, u përqafua dhe me kryeministrin shqiptar dhe bënë marrëveshjen për 6 miliard dollar për të ngrënë drekët e shqiptarëve, pasurinë e shqiptarëve, gjasë sikur është shoqëria amerikane, në fakt është shoqëri greke, dhe është Gazojani dhe lobi grek në Afrikë, në Amerikë që e komandon çështjen, që e udhëheq dhe e drejton dhe e mbështet kërkesën greke në Shqipëri. Patjetër që do ngrihen ato organizatat fashiste në Vorio të ashtuquajtura Vorio Epirote, do ngrihet Mavia, do ngrihet, janë shumë, dhe me mbështetjen e Edi Ramës do vinë dhe do bëjnë çfarë do qejfi atyre. Unë prandaj u bëj thirrje diasporës, shqiptarëve, burrave dhe djemve shqiptarë. Kthehuni se jemi në rrezik, u them dhe një herë prapë, në doni të ketë Shqipëri ndonjëherë. Ndryshe për 30 vjet nuk do ketë më Shqipëri në art. Do ketë një bashkimi, uniteti i racave, kombeve të ndryshme, i hibridëve të ndryshëm që do lindin dhe do rriten në Shqipëri. Zoti Islami, në këtë rast, a do arri Greqia që ta marrë detin në atë mënyrë se si po shkojnë gjërat? E ka marrë, e ka marrë. E ka marrë, zotëri, e ka marrë, që tani po ta them unë, të marrë e ka. Po si e ka marrë, sepse s'kemi një marrëveshje që ta kemi parë. Të marrë e ka, po të them. Mos prit marrëveshje ti. Në marrëveshje nuk bë, marrëveshja e 2009-ës u rrëzua nga Gjykata Kushtetuese, çfarë duan më tani? Ka shkuar në Evropë. Në cilën Evropë? Në atë Evropë që na ndau në pesë pjesë apo në atë Evropë që na dënoi në 46-ën për kanalin e Korfuzit, që në fakt e bën vetë anglezët, edhe dënuan Shqipërinë? Te ka jo Evropë? Jo, më zotëri, mos për gjë nga Evropa. Evropa të ka dënuar me kohë me vdekje ty. Se je musliman, je shqiptar. Nuk e duan as gjuhën, as fen shqiptare. Shikoj që janë jashtë Evropës. Bosnjë, Hercegovinë, Kosovë, Maqedoni, Turqi, Shqipëri. Këto shtete që kanë kombe dhe popullsi muslimane. Të tërë tjerët janë në Evropë. Kjo bën mu, ne kemi sy të hapur. Ore, ne nuk kemi fuqi, po nuk kemi budallej. Hi syve mos na hedhin. Ta din ata, ta di ai Gonzato, ai.